Festivali Vera Kulturore Maqedonase ka qelur si parin edhe për këtë vit, duke shënuar edicionin e tij të 15, i organizuar nga Shoqata e Maqedonasve nga Shqipëria Dielli dhe aktori Edmond Sotir. Ky event ka për qëllim evidentimin dhe promovimin e vlerave të kulturës së pakicës maqedonase në Shqipëri. Në natën e parë të festivalit, ka performuar grupi lirik Shën Zlata Maglenska nga Shkupi, i njohur dhe i vlerësuar në botë me shumë çmime. Vera Kulturore Maqedonase është një festival që promovon kulturën e pakicës maqedonase në Shqipëri. Kishim nevoj për ta shprehur kulturën tonë këtu në Shqipëri. Dhe unë me që se jam aktor në teatrin e komedis në Shkup, gjatë verës jam këtu në Prespë dhe u lindë edhe nevoj edhe ideja për një afirmim të kulturës sonë, të kulturës maqedonase në Shqipëri. Vetëm me promovimin e kulturës promovohet edhe Prespa, promovohet edhe turizmi edhe Shqipëria. Mendoj se kemi ndihmuar në zhvillimin e Prespës, në zhvillimin e kulturës edhe në zhvillimin e turizmit kulturor. Jo vetëm në Prespë, edhe në rajonin e Korçës, edhe në të Shqipërisë në përgjithësi. Sot në hapjen e festivalit merr pjesë kori me famë botërore që me medalit art në rang botëror. Shën Zlata Meglenska, pastaj na vjen nga Maqedonia Teatri i Komedis, Teatri Kombëtar i Maqedonis, Teatri i Velesit. Për kryetarin e bashkisë Pustec, Pali Kolevski, ky festival jo vetëm që gjallëron jetën kulturore të banorve, por shërben edhe për promovimin e zonës me qëllim zhvillimin e turizmit. Si që shikoni, do me thënë, është shumë do me thënë, si, sepse pikëse pari do me lidhe njëzit, është një aktivitet plus për gjithë banorët e zonës së Prespës. Ky është një festival që zgjat 5 ditë dhe çdo ditë ka program të ndryshëm. Promovon vlerat, kulturën, edhe të rinë, sidomos fëmijët, të tërë, domethënë janë gjejnë në gjatë kohës së verës, kanë me çfarë të merren, çfarë të shikojnë edhe gjithashtu edhe vinë edhe gjithë banorët që kanë qenë pjesë të pustecit, do të thënë zakonisht kanë ardhur në këtë periudhë që shikojnë që ndjekin këtë festival. Festivali Vera Kulturore Maqedonase do të zgjas 5 netë me aktivitete të ndryshme në sheshin Goce Delçev në bashkinë e Pustecit. Gjatë festivalit do të shfaqet premier shfaqja Orest si një bashkëpunim i Shoqatës Dielli dhe teatrit Jordan Haxhi Kostandinov nga Velesi. Festivali do të përmbyllet mbrëmjen e 5 korikut me përzgjedhjen e aktorit dhe aktores më të mirë. Ky festival mbështetet nga Ministria e Kulturës në Maqedoninë e Veriut dhe Ministria e Kulturës në Shqipëri.